Po revolucioni nuk falas njërin pastaj, dhe të del jashinave, da i dhash përgjësia e këti parlamenti, e kësaj, e këtyre politikanëve të këtu, për t'i thanë ndalë marrjes e kompetensave që dalin jashtë kushtetuz. Kështu fillohet. Po, braqi, i lutem sa më shkurt. Natyrisht, unë e përmenda zonjën, jo për këto që i tha. Sepse recitimet ditë bën gjithë. Kam filluar që nga klasa e dytë i mësojmë fëmijët që të recitojnë. Por, e përmenda zonjën, pikërisht për shpërdorimin që i është bërë kuvendit, duke emëruar në KLD, me vullnet personal, dhe pasaj ti imponuar për kundrejt asaj majorante... Do të shkëputemi për pak momente publicitet dhe rikthehemi sërish me punimet e parlamentit.